Shqipëria ka rritur eksportet bujësore drejt tregjeve rajonale dhe atyre europiane, kryesisht për frutat dhe perimet. Sipas të dhënave nga Ministria e Bujqësisë, në disa qarqe të vendit, prodhimi bujësor është rritur ndjeshëm. Kështu në qarkun e Beratit, sipas të dhënave zyrtare, në fund të 6 muajorit të parë të këtij viti, vëllimi total i eksporteve bujësore arriti në 21703 tonë produkte, krahasuar me 10455 tonë të një viti më parë. Në Lushnje, në Përdogana kanë kaluar për eksport 36023 tonë prodhime bujësore në krahasim me 18909 tonë të një viti më parë. Ministria e Bujqësisë konstaton rritje edhe në prodhimin e vezëve dhe qumshit. Sipas këtij dikasteri, për herë të parë eksportohen vezë të freskëta në Bashkimin Evropian pas certifikimit ISO të disa prodhuesve shqiptar. Deri më tani janë eksportuar në Gjermani 10 milion kokra vezë dhe deri në fund të këtij viti parashikohet që eksporti të rritet deri në 60 milion kokra. Por pavarësisht rritjes së prodhimit bujësor dhe rrjedhimisht eksporteve, shqiptarët vazhdojnë të importojnë pjesën ndërmuese të ushqimeve që konsumojnë. Sipas të dhënave zyrtare, raporti eksport-import për prodhimet bujësore është 1:7. E thëndryshe, për çdo një produkt që ne eksportojmë, importojmë 7 të tjerë.